Ish kryetarin e Kaçanikut, Xhabir Zharku, si dhe dy zyrtar nga Maqedonia e Veriut, ishkryu kryu prokurorën speciale Katica Janjeva dhe Stevko Jakimoviski, një kandidat për president në Shkup. Ata u përfshin në listën e Zez për shkak të përfshirjes në korrupsion të konsiderueshëm. Por Zharku ndash thotë se ishte i përfshirë në akte korruptive dhe kishte përdorur pozitën e tij për ndikime e përfitime të ndryshme. Një vet pas arritjes së marrëveshjes së orrit mes Kosovës e Serbisë ndërmjet Suës i Ujdis është i pakënaqur me zbatimin e saj, për këtë arsye shefi i diplomacisë evropiane Josef Borrell ka paralajmëruar shtimin e presionit ndaj dy palëve për implementimin e Ujdis. Për mos zbatimin e aneksit të orrit, presidentja Vjosa Osmani ka deklaruar se fajtore është Serbia, me që sipas saj Ujdia u shkel në disa raste për shtetin e fshinj verior. Osmani ka njoftuar po ashtu se ka refuzuar një plan të sekuencimit nga ana e BE-s për shkak se në të favorizoi Serbia. thank <laughs> you Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama i ka rekomanduar Kosovës e Serbisë që ta zbatojnë marrëveshjen e ohrit pasi është më rëndësitë madhe për ruajtjen e sigurisë, stabilitetit dhe paqes në Ballkanin Perëndimor. Sipas tij nuk mjafton vetëm njëoja marrëveshjes që është ligjërisht e detyrueshme, ai shtoi se për të siguruar progres marrëveshja dhe aneksi i zbatimit duhet të përfshihen zyrtarisht si pjesë përbërëse të proceseve për kaçet të antarësimit të Kosovës dhe të Serbisë në BE. Rama konsideron se çdo vonesë për ta bërë këtë vetëm e forcon status quo e për të status quo-ja nuk i shërben vetë sigurisë. Europas. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka njoftuar se si sot pas dite do të zhvillojë një takim urgjent ajo formal siç e ka quajtur me presidentin e Republikës Serbe të Bosnjës dhe Hercegovinës Milorad Dodik e ku pritet ju bashkota dhe kreu i Kishës Ortodokse Serbe Patriarku Porfirije. Ky takim sipas Vučićit vjen në një kohë të vështirë duke pasur parasysh sipas disa çfarë zhvillime do të vinë ku ka përmendur mundsinë që Kosova të antarësohet në Këshillin e Evropës. Por këtë temp presidenti serb tha se shteti i është mashtruar nga partnerët ndërkombëtarë në dhe se pas një vizite që do ta ketë në Bruksel të prem premte do të flasë për zhvillime që si pasi nuk janë asë pak në favorë Sërbis. Ndërkosa për takimin e se martës në mes të krye negociatorve të Kosovës e të Sërbis që pritet të ndodhë në Bruxelles, vëqishtë ta se nuk pret as një ujdi për qështën që që e përdorimit të dinarit në Kosovë. Komisioni i qëndrori zjedheve ka miratua raporti një përfundimtar të lisës e votuësve për procesin e votimit, për apo kunde largimit të kryetarve nga funksionin në komunën e Leposavicës, Zubin Potokut, Zveçanit dhe Mitrovicës Veriut. Si pas ti raporti, numër ju përfundimtar të qytetarve me drejt votë në këto komuna është 26.228 votuës, apo 1.153 votuës më shumë Në krasim e zjedhë të jashtë për kretar komunet të cilat janë bajtru me 23 april të vitit të kaluar, ndërsa numëri i përgjithshmi qendrave të votimit është 24. Me qëllim të funksionalizimi të komisioneve komunale të zjedhëve në këto 4 komuna, janë caktuar zyrtartë ekzekutiv të cilë një që janë kërësuës të KKZ-ës. Lidhur me këtë, KKZ mori vendim për emrimin e rrëth njëzit antarëve të komisioneve komunale të zjedhëve, por që mund të plotso gjatit Emisari Amerikan për Balkanin për endimor, Gabriel Eskobar, gjatë vizitës java në Kaluan Kosov, ka në Kosovë, ka takuar drejtorin e policisë e Kosovës Gazment Hoxha dhe familje në eroj të reshtera Frim Bunjaku, i cili mbet i vrar në sulimin terrorisë 24 shtatorit në Bajnsk. Si pas njëftimit të policisë, Eskobar shpre unë gushlime familjes Bunjaku dhe policisë Kosovës për humbje në jetës e reshterit a Frim Bunjaku. Mëtej bët e ditur se Eskobar është të njëftuar në detaj nga drejtori policisë Gazment Hoxha për sulimin dhe policisë në Bajnsk me 24 shtator të vitit kaluar. Zëvëndës, ndim sekretari i shtetit Amerikan, Gabriel Eskobar, sot ka vizituar Malin e Zi, gjatë një adresimi i përmetje bashme me Krye Ministrin Miloj Kospajq në Podgoric, Amerikani tha se Shoba nuk ka dhenë asë njerë ndu një komend për politike në brendshme të Malit e Zi, por që numëroj 3 shtetit e fqin të Malit e Zi për të cilat, thot se po punojnë për ruajtjën e stabilitetit përveç Serbis, që po i dërgonë mesajë i Kosovës dhe risa e pranoj sindikimi Malin i Rusis, Presidentja Aviosa Osmani ka njëftuar se me 15 dhe 16 pril Prishtina do tjetë një koqire përfajsuës nga rajoni dhe bota në forumin ndërkomtar për gratë, pacën dhe sigurin. Si pas të pare së shtetit, në këto forum do të marrin pjesë në bini 100 panelistë në djetra panele diskutimi me temen ridefinimi sigurisë. Diskutime do tjenë të fokusuara në parandalimin e dhune seksuale gjatë luftës, si dhe garantimin e sigurisë për gratë dhe vajza që përbalen me sfidat e shkaktuara nga ndryshimet klimatike. Qytetarët mund të paguajnë tarifa të reja për shpenzimin e energjisë elektrike, ato do të mund të hyjnë në fuqi në fund të muajit mars apo në fillim të prillit, kështu kanë bërë të ditur nga zyra regulatorit e regulatorit të energjisë në një përgjigje për klankosova.tv. Në përgjigjen e zërës, thuhet se aktualisht janë në fazën e analizimit dhe shqyrtimit të komenteve të dërguara nga palët e interesuara. Tutje thuhet se pas shqyrtimit dhe analizimit merret vendimi për hyrat maksimale. Agjencia Shtetërore e Arkivave prej sot ka hapur dyert për ata që duan të shohin të do gjitha dokumentet që janë në arkivin e Kosovës. Drejtori i arkivit Bislim Bislimi tha se këto aktivitete i ndihmojnë edhe qytetarët të njihen më tepër me historinë. Personat e parë që shkuan për vizitë ishin disa nzanë të cilët po ashtu i dhe u shprehan të lumtur për këtë mundësi që u dha. Presidenti i Komitetit Paraolimpik ndërkombëtar Andrej Parsons po qendron për vizitë në Kosovë. Ai së bashku me kryetaren e Komitetit Paraolimpik të Kosovës, Njom Zajmini, kanë bërë hapjen e garave të Boçës, Goldballit dhe të Judos në palestrën e Pallatit të Rinisë në Prishtinë. Emini shprehu mirënjohje për prezencën e Parsons në Kosovë, duke thënë se vizita e tij është dëshmi e përkrajes nga një institucion gjigant i paralimpizmit botror, ndërsa mysafirët thasë se pranimi i Komitetit Paralimpik të Kosovës ndërkombëtarisht është bërë fal përpjekjeve të kryeut sa Njom e cila u përkushtoi vetëm për këtë proces dhe pismar në loraj nërkomtare, por edhe për fuqin e këti komitetis si forës ndryshimi në ndryshimin Kosovë. Rusia ka publikua rezultatet preliminare të zgjedeve presidenciale në cilat opozita u shtyp duke thënë se lideri autoritar Vladimir Putin i ka fituar gati 88% votave. Presidenti rus Vladimir Putin tha se si fitoria e tij do t'i lejojë Rusisë të bëhet më e fortë dhe më efektive. Ai tha se askush nuk do ta shtyp kur Rusin kur jemi të bashkuar. post në Rusi zgjedhi u mbajtën edhe nga dishulli e Krimes, që Rusia e aneksoi në vitin 2014 dhe në disa rajone ukrainase të pushtuara nga forcat ruse gjatë luftës që nisi me 2022 e që po vazhdon